ta mbyllim këtë temë. Sali, edhe njëherë po të them. Edhe njëherë po të them. Abi Banku është bank amerikane, e cila kontrollohet nga enti rregullator i bankave të Amerikës. Dhe po ta përsëris. Ti je njëri që e marr me gratë, je marr me vajzat, je marr me karamajt, je marr me nipat, je marr me mbesat, je marr me kës je marr. Ti je njëri që s'ke kanun, ti je njëri që s'ke kushtetut, ti je njëri që s'ke ligj, ti je njëri që s'ke moral, por ti, gruas time dhe familjes time, i ha ato që s'thuhet. Dy minuta, zoti Berisha. Ti je një copë fundrin që merë shok dhe gratë. Ti je i paftyr që merë gruën e shokut. Ti shken gjdo nërmë, gjdo moral morhor. Ti je njeriu që s'njef nërmë morale. Ti je njeriu që s'njef mohon djalin tëndë. Që ke akuzua babën për dhunus, për inqesht, ti e fundri njërzore, për saj përket, asaj që thua dhe njëri këthehem. Abi Bank është bank me fond në mosk 500 milion dolar. Abi Bank në kundërshtim flagrant me ligjet e Shqipërisë është e vetë një bank offshore. Abi Bank ishte në bordin e saj, po të hoqen për leckash zonja Basha. Edhe njerë thuj këtu, ke opcione apo aksione? Ligjo zërin Amerikështi, lere ato ti, njerë oqeani pas njerë së mësëja, po zërin Amerikështot se ka rriga jote që ndronë mi krimin. Zërë Amerikë shtot dhe do thonë në shqiptarët se vot ka rriga tuaja që ndronë mi bandat, që ndronë mi vjedhjet, mi abdyllët, mi ndokët, mi bajrët dhe kriminel të tjerë. Del këtu dhe shanë si rrugaç ordinerë, duke dëshmuar një moral më tullt njërzor. Je ti që merë gruën e shokut tëmë, oj paftyr. Ullo, zoti Berisha të shimë. Zoti Spao. Zoti Spao, kush do ta marr fjalën emër të grupit pas kryeministrit? Zoti Spao, pas kryeministrit, kush do ta marr fjalën? Ta konsumoj edhe këto. Po i mbaj minutat, zoti. Vetëm ilustrove atë që të thash. Ilustrove që nuk ke lidhje me asnjë libër të vjetër ose të ri të rregullave të bashkëtesës shqiptarëve. Në vitin 2000, ti, së bashku me disa rrethteje, ke fabrikuar një dokument falso, sipas cilit unë kam bërë gjyq dhe sipas cilit unë kam mohuar atësinë e djalit tim. Je ti që e ke bërë këtë gjë, je ti që e rehushyer këtë gjë, je ti që ke skaktuar dhimbje dhe lot në familjen time, por e ndolle sali. Vizat e mallit, vizat e bardha, e ndolle. Unë s'kam lidhje as me vizat e mallit, as me vizat e bardha. Ti shiko vizën e kuqe që të ndanë ty nga ana tjetër e oqeanit. Zoti Pasha. Themi të këtë debati ti me Besnik Mustafën. Qëfar i tha? Tre gjëra është bëhe, tha. Nuk vjedh, nuk vrasë dhe nuk marë gruën e shokut. Ja the a i paftyra, po s'ja the.
Ja the apo s'ja the. Ja ke thën apo s'ja ke thën. Fal këtu. Kurse dokumentat. Ti ka botuar ju mër bazë. Qytman peg qoft me dosje djalit. Të man peg qoft me dosje gjyqit. Erë të rrinë gjithë ditë të zyrë, të gjvatë gjdo favor, sepse mbanë originalet. I ketë botura dhe nesër do shojsh prapë fri botura në të gjitha medjat. Ja ku është, nuk është tu Ilir Meta, sërën president. Ilir Meta, ka deklaruar se ka detyruar të njojt djalin, se për ndryshën s'do të votonten për kryetar bashkije. Të ka detyruar të japish kafshatën. Po të qiri është, po Sali Berisha kujton se s'do t'i përmend këto, po edhe, edhe kafshën, edhe derin, edhe lopën, edhe gomarin, edhe qenin, po t'a shojsh që s'kujdeset për klyshin, do ta heqësh qafe. Ky ishte për të heqë qafe që atëhera më të apo jo. Njeri që i bën fëmijës vetë atë, nuk meriton kur të jetë njeri. Dhe ai që ja bëri, ai rri gjithë ditën në zyrën e tij. Ai rri gjithë ditën në zyrën e tij. Sepse ai ka originalin, ka kartelen klinike originale, ka dosje gjyqësore originale, e din mirë të gjithë. Faleminderit, zoti Berisha.